Këtë nëse ndodhin nuk në regula praktika, shumë herë ka të regun se këta para zjedhe po investojnë në asfalte në qëto o dash ma herë, jo tash. Paj, sigurisht se kjo është qëndronë dhe ato që thënë ju, po vetëm të ndodhin investimet. Pavarësisht ajo në elektorale apo jo, ne presim që ato investimet të ndodhin. Po. Ne nuk na intereson shumë ajo në elektorale apo jo, por si ta bëjmë ato që ato më ndodhin. Kemi investime sa ma shumë të sotë. Faktikisht po, në shumë një mi vinë në vetë, për shkatë elektorale, të shkanë fillu të premtu, të asfaltu, gjëja se të i regulua dhe kretë, kujën konë të i tash, që 4 vjetë, kujën konë një bëgjë të ato. Po, sigurisht, shumë se edhe para zgjede, po fillojnë me shumë me dhe vizë. Kishim me zo zgjede, të bide me vite, me një, dy vjetë, ishëm shku për para shumë. Po kështë para zgjedhjeve gjithë filloi djalë në përparë që në rrugë është me të orëve se e kjo nuk ka rregull, kjo duhet çat gjithë mandatit do të punojë.